qoftë qëllon me shpullën e një faqe, thotë Krishti kthe edhe tjetrën, pra mos i kundërshto të keqet. Kurse Lavecchio thoshte kjo ishte si them dorëzimi i një qeni të përulur përpara një. Domethënë, ai thoshte hakmeruni. Ose pra të kundërt, të kundërt. Liria seksuale ishte domethënë duhet të jetë pa limit dhe diçka tjetër që të provosh të mirën ti duhet të shkosh te keqja. Prandaj edhe simboli i satanizmit është ylli pendalfa, siç e shikojmë aty, që janë me dy rreth, është rreth i bardhë, rreth i zi që simbolizon të mirën dhe të keqen. Pra njeriu duhet të provojë të mirën dhe të keqen dhe pasaj u në qendër, që është Bafometi, që është djalli. Okej. Vetëm një pyetje shumë shkurt këtu për te Kanton Lavej, se nuk është ai thelbi i diskutimit padyshim, po të bën përshtypje mbi 1 milion kopje. Pra mbi 1 milion njerëz, okay, në mbar rruzullin ka shumë popullsia shumë e madhe. Po janë kopje në Amerikë ato, ha? Po, në Amerikë zakonisht. Pastaj u hap në Evropë. Pse gjithë ky interes? Sepse njerëzit gjithmonë si shpjegoni? Njerëzit, shiko, brezi i shekullit të kaluar dhe brezi jon është një brez apostat. Në farë mënyrë, domethënë apostat kundër Zotit. Një frymë rebele. Aja mohuse. Apostat, një frymë rebele, sepse duan që të bëjnë atë lirinë e tyre dhe pranojnë gënjeshtrën e djallit që pranoi Adami dhe Eva, që ju mund të bëni Zot pa Zotin, duke shkelur parimet e Zotit. Kjo është forma rebele dhe po shikojmë Andon Lavey ose satanizmi doli mbas lëvizjeve hippi në Amerikë, dim që ato ishin lëvizje të një lirie seksuale të shfrenuar, dhe këtu njerëzit menduan se s'na duhet një Zot me këto porosi, me këto ndalesa. Ky është një zot në thonjza, pra Satanaj që mund t'i japim një pse të ndjekim adrenalinë të plot. Kishën dhe Biblën që thotë të bëni kryeni marrëdhënie pas martese kur ne mund të bëjmë çfarë të duam. Mund të bëjmë çfarë duam deri në perversion e diçka tjetër. Pra, është një lloj lirie pa limit. Pra, e trajton njeriu si një shtaz thjesht instinktive sepse ka lidhje edhe me teorinë e evolucionit, me Darwinin, dhe aty filloi rënja në mendimin e besimit ose në një zot monoteist ose një zot ligjor dhe etik. Vim tek ditët e sotme. Vitet e fundit ne po diskutonim dhe pak përpara se të ndizeshin kamerat, ka një rigjallërim të riteve satanike nëpër botë, përfshir këtu edhe Evropën, edhe vende skandinave, Itali, Greqi, afër dhe në Shqipëri. Po. Po ndoshta nuk e kemi kaq ligjëruar, nuk e di është shpallur kisha satanike në Shqipëri apo jo, nuk e di këtë fakt. Por që ka satanike. Ka grupe. Po, ka grupe, patjetër. Grupe satanike në Shqipëri. Po, ka grupe që kanë lënë shenjat, kanë lënë dhe viktimat e tyre. E keni, me që përmendët viktimat, e keni fjalën për rasin e Evgjeni Baxhos, 23 vjeçar nga Delvina. Ai ishte një viktimë e pastër që kujtojmë që satanike. Humbi jetën e rrethana të çuditshme, është një ngjarje që është hetuar, po kur nuk ka patur një konfuzion. Që vdiq nga lëmballa, po nuk kishte fare probleme me lëmballa, ai kishte probleme me ritet satanike sepse në trupin e saj u gjetën këto shenja. U gjetën këto shenja që janë shenja okulte. Të vërtetuara shenja okulte. Vërtetuara, to vinë nga Nordik. Dhe ju mendoni që ka humbur jetën si pasojë riteve satanike. Nordik, po patjetër. Patjetër dhe pse mbi atë është ushtruar ky rit satanik dhe ndonjëherë ky presioni që kjo energji që vjen, nuk e përballon dot trupi dhe kemi dhe vdekje, kemi dhe viktima. Kemi dhe raste dhe të kurbaneve, domethënë edhe sakrifikohen fëmijë, vajza, burra. Në Shqipëri po flisni? Nuk e di në Shqipëri, po në botë po. Po në Shqipëri kemi këtë viktimë këtu, edhe sakrificës. Po mirë, po flasim për një kemi edhe raste të tjera. Jetë humbur dhe tragjike padyshim ngjarje, po duam të themi flasim për një vetëm një viktimë. Jo, kemi diçka që përhapur. Disa është dhe një viktimë tjetër që u gjet i vdekur në Maldajtë, nuk kam pamë emrin, dhe ai ishte një djalë. Po ashtu kemi gjetje të riteve satanike në Varreza, dhe kjo është bërë e përsëritur, madje është parë edhe nga njerëz të cilët kanë qenë dhe fëmijë adoleshent ose ka qenë dhe të ri, të cilët bëjnë këto rite magjike satanike për t'u lidhur me satanajn. Sepse cilat janë shenjat? Domethënë ju thoni në Varreza, çfarë janë gjetur konkretisht në Varreza? Është gjetur për shkakun pend alfa ose ylli me pesë cepa. Ky është shenja e parë që prezanton, se është simboli i diellit. Dhe njerëzit adhurojnë diellin sikur ishte Zoti dhe adhurojnë Luciferin si përçusi i dritës mendore. Për këtë yll këtu e keni fjalën. Edhe aty është Bafometi. A identifikohet Zoti me diellin? Po pra, është një simbol i Zotit. Po duke bërë simbolin e diellit. Për paganët dhe atëre Bafometi tani është ai që përçon dritën. Nuk është Zoti. Po këta të rinj po e lidhni me muzikën në një farë forme, pra që dëgjojnë një tipologji të caktuar muzike që i frymëzon. Është një traditë që Eusfori, që tham që kishte ëngjëlli i parajsës, ishte ai që organizonte muzikën qiellore për të lavdëruar Zotin, sepse ëngjit janë qenie këngëtare, pra adhurojnë, adhuruese. Edhe ne për shkakun kur adhurojmë në kish ose në si them në fe, ngjajmë ëngjeve, pra bëjmë adhurim. Dhe ai kura nga parajsa nuk e humbi këtë atribut dhe vazhdon nëpërmjet muzikës të manipuloj turmat.
Dhe po çikoni për shembull nëpërmjet muzikës. Ishin për kerubinët ju nëse nuk kam. Për kerubinët, ata ishin ata që këndonin. Ishin të gjithë fuqirat, janë 9 rangje angjëllore. Ishin shumica. Ky ishte kryetari që organizonte të gjithë këtë se ansambël që më them. Dhe muzika ka një ndikim shumë madh në qenien tonë, në subkonsciencën tonë, në ndjenjat tona. Pra, thithet më shpejt nga gjithë artet. Frekuencat. Po. Dhe ajo krijon ndryshim kimik në trurin tonë dhe në ndjesin tonë. Dhe manipulohet shumë me muzikën. Muzika ritmike vjen nga fiset vudu, ose që janë fiset të cilët ushtojnë magji, është magji shumë e lashtë, me një ritëm... E popujve afrikanë. Po, bravo. Dhe ajo ndikon në loj, një loj drogimi që ata i bëjnë vetës, me muzikë edhe me pije drogash, dhe bëjnë ato ritet e tyre satani. Këto grupe që sot janë, për shumë që janë të shpallura satanike, ACDC, Djemët e Antikrishtit, janë grupe satanike, e të tjere, të tjere, ka këto grupe të rock and roll, heavy metal dhe gjitha, ose muzika e rënd, muzika e zë... Rolling Stones janë përmendur gjithashtu? Po, edhe ata, sepse ata shprejnë, na adhurojmë satanajnë, por ata... Slipknot, Korn... Kanë marë, kanë marë nga këto fise, kanë marë muziken, e kanë studuar muziken e tyre dhe e kanë vënë... E kanë përdor në krimet e këngët e tyre. Dhe kjo krijon atë, si them, shtimin adrenalinës tek turmat, e të rejsh turmën. Po, vetëm se të sjerojmë një gjë që është shumë e rëndësishme. Jo çdo lloj grupi muzikor që përdor muzikë ritmike. Nuk kanë të mallkojmë muzikën. A, ashtu dhe, pra, nuk është muzika që e bën. Kjo muzikë, kjo muzikë bëhet me qëllim të caktuar. Kjo bashkohet pasaj dhe me fjalët, bashkohet dhe me ritet, bashkohet dhe me ritmin, bashkohet me performancën. Atëherë kjo është pjesë e okultizmit. Po jo çdo muzikë ritmike është magji. E pra, jo, pastaj thjesht asherojmë. Është vërtetuar që disa grupe muzikore nëse fjalët e tyre kthehen në të kundërt, përsërisin disa herë fjalën satan. Janë mesazhe të fshehta. Këto quhen pikërisht mesazhet subliminale. Subliminale. Po që vinë në subkonsciencën tonë pa dhe çështja është që ka dhe mesazhe direkte që adhurojmë satanajn ose jemi për vrasjen, vetvrasjen, drogën, përdhunimin etj etj, janë mesazhe që japin direkt këto. Është ajo sistemi që ndërtoi Andor LaVey ose Eric Theus, ai nuk e ndërtoi dhe e dha në mesazhin e Biblës së Zez. Ajo çfarë është tek grupet satanike, ata shfaqen më tepër si një lloj filozofie dhe jo si fe. Pra, ata në propagandën që bëjnë dhe i mashtrojnë turmat, thonë që ne nuk bëjmë magji, si që është magje zez ose magje bar, nuk bëjmë shtrigëri, nuk bëjmë kurbane, nuk bëjmë tjera sakrifica, por në të kundërtën është vërtetuar se këta merren me sakrifica kafshësh, njerëzish, dhe kanë lënë viktimat e tyre, sepse që të lidhesh me satanajn, duhet paguash. Që të paguash... Pra ka kosto. Pa, ka kosto, mund tjetë shpirtërore, po edhe ekonomike. E pra, të asjerojmë qëfar donit kuptoni, nën kuptoni të paguash, nuk është se do t'jap 50.000 lekë. Jo, jo, jo.